Po, absolutisht, Franco, si Zoti Bardella, si Zonja Lopen, janë vetëm duke u shprehur sikur tashmë ata janë në pushtet. Për ta nuk ka nevojë, rondi i dytë vetëm do të jetë konfirmim i fitores së tyre nga sot. Zoti Bardella vetëm e sheh vetë vetën si kryeministri i ardhshëm i Francës pas 7 kurrikut. Natyrisht se ai kërkon po ashtu shumicën e votave në parlamentin francez. Si pas gjitha sondajëve, partia ti do t'i ketë 289 deri në 310 ulse në parlamentin e Francës, dhe në këtë periudhë, do të thotë pas 7 kurrikut, mund të kemi një kohabitacion të dytë pas, si që e përmendë dhe Gerondi, pas 1997, hera fundit që kemi pasur një bashkëtesë politike në Francë, ishte kur prezidenti Chirac dhe kryeministri socialist Lionel Jospin bashkëtonin së bashku, mirë po ishte një periudhë plotësisht tjetër dhe plotësisht demokratike, mirë po fatikësisht kjo është hera parë që në Francë mund të kemi partinë më ekstreme, si që e përmendë dhe ti, të përthemeluar nga Jean-Marie Le Pen. Babai i zonjës Le Pen. Babai i zonjës Le Pen, dhe tashmë zonja Le Pen, zonja Le Pen nuk do tjetë kryeministre, por ajo... Po përgatitet për pas 2 vjetësh, apo jo? Që të zëvëndsoj Macronin në kryet të Champs-Élysées. Po, përgatitet për 2027, kurse zoti Bardella, a i 28 vjeçar pretendon të jetë kryeministri i ardhshëm i Francës dhe sonte në deklaratat e tij vepron po ashtu si kryeministri i ardhshëm i Francës. Gabriel Attal, kryeministri aktual i francez, në deklaratën e tij të fundit, ai natyrisht nuk dha qartë se për kënd të votohet, mirë po e vetmja porosia e tij në mesazhin e tij ishte që naturisht të votohet kundër Bardellës dhe tupimit kombëtar.